Lartë. Mirë. Arba? Po bëhet si opsion? E burri sot? Ishalla nuk bëhet, se dy palë është gabim, si ka ona e qati djali, si ka ona e kësaj femne, se po menoj me bo si opsion. A din edhe ishalla nuk bëhet, se qysh tha Albona, për një me është ma mirë me bo me dashni që atë fëmijë dhe rrit me plot dashni, se kjo si opsion. Mu për një me, kam doge shumë budallaki edhe për një me, se një javë ditë jam të e menu qitë pjesë pse, tek, qysh, ka erdh kjo e di, ka që e poshtër. Për mu është shumë e poshtër, e di e poshtër. Mirë, a po bëhen disa gra aq të pavarura sa nuk po e pranojnë më askënd në jetën e tyre? A mendon që edhe kjo pavarësia e gruas ndoshta Degjenerim. është Degjenerim. Egoizëm. Që thoj një fjalë demokracia e tepruar. Po. Se në Evropë ka njerëz që i kanë gjithat, po janë shumë ma për toke se këto. Të tash ti po bojnë hop pak cyja, që është ajo fjala? Po. E s'pidin pasojat. Po. Pra, sipas teje është më shumë degjenerim, si po e thua. Degjenerim, direkt. Mirë, Blerdina? Gratë janë bërë sot më të pavarura sa nuk po i duhet më askush në po, jetën e tyre? Po. Edhe a mendon që kjo pavarësia e gruas ndoshta është duke sjell edhe këtë trendin e të mos.